Përshëndetje, përshëndetje, ok, kjo video nuk është si gjithë videot e tjera. Njërën sot do nisim me pushime, mi data 16 edhe ditë e mërkurë. Kështë sot do nisim me pushime. Ok, sa për jemi zgjuar dhe është gjithë njërë, dhe është ora 6:01 qerek. Edhe jemi bëpa gati kështu shpejt e shpejt, se sigur që ne do flem gjuhë makinë një herë njërë. Kështë? Edhe jam vesh me trike gjatë sepse është fresk, këtë përvërshin se këtë sot më kam veshur. Ok, se pas taj në makinë do shofim edhe rrugës, do bëjmë dhe jo plan. Edhe kështu... Edhe kështu tani, po bëjmë i gati, po ngarkojmë gjyre, po ngarkojmë valiqe në makinë, edhe pas taj do i kim dhe dalim. Ok, njës, jemi nisur dhe nuk e kam folur, dhe kemi marrë qatë qaftë dhe pëmullohemi, se është pak freska të fakt. Edhe kanë dalur babi se na marrë ndonjë gjë për të ngrënë. Edhe shumë shpejt do vi. Edhe a kaq. Hai gocë. Ok, njerës, sa po kemi arë në plajë, ku janë gocët edhe Flavia ty, gocët janë Laro, njerës. Dersa unë jo dhe nuk kam veshu asë rrëbët e banjës, sepse po presim të lirohet hoteli jonë, edhe pastaj do ikim në hotel, edhe besojnë nga mas ditja do dalim përse në plajë. Edhe tani, po presim, do rreth gjusë more ndoshte që të lirohet, sepse du është edhe pastruar normale. Edhe pasaj do ju të regojme dhe do mën hyre që kemi gjetur neve dhe të plajë të unori kumë. Edhe kështu... Ja dhe gocët përshkën të lajën pra apë aty. Ka ishë pëse të këni dhe gjuar, sepse është godja zhuar me dinjo. Ate njerës imi në makinë, do të shkojmë në hotel tani. Po njerës do mën në hyre hotelit të nuk pastru e kështu që do shkojmë. Ok njerës, apo kemi ardhur? Edhe... Aty duket pak deti. Duket i posa e vini reju aty. Ja ku është Alteza, është me robet e banjës. Për sëri, sa për erdhëm dhe kemi shkarkuar gjdo gjëm. Jam kesh në flokët, po s'ka gjëm. Edhe tani do rëgumen pak robat, do flen pak gjumë, ma pastaj do ikim të plajji pra po njërës. Edhe kështu... Kaq. Njës t'ju bëjmë një home tour kësaj shtëpi sa hyrës plajshit. Ok, këtu sa po hynë është dera, pastaj kemi balkonin, është një fshes aty. E balkoni është mjaft i bollshëm, është pamje dejtë aty, kjo është pamje, nuk ka një gjë. Wow, dhe tani, masi do hynë këtu, kemi një kërvadopje, pastaj është kërvati tek, po është rrë babje, të ja Flavia. Pastaj, mas kësaj kemi tavolinje në ngrënë që është rëmuj. Tu, gërgjini është rëmuj. Së rëmuj që atër, banja aty që stoja përgjësë normal. Një televizor, një dollap të vockel, tu për mami dhe babi. Njësë se po e bëjmë shkëputje. Këtu kemi një krevat dopjo. Këtu kemi një komodi. Kemi dritaren këte që është në kopështë. Edhe pastaj këtu është hyre, kemi një piktur. Është do lapi aty, po një kërvat tek plus tjetër, një banjo tjetër. Edhe ky kërvat i tek, valiqe këtu që sa po kemi bërë robat dhe se kemi rëmakum. Një do lapi edhe ka që njerës. Njerës dole apra për sëri ju me babin dhe Altesën, se do shkojmë tek supermarketi që e kemi këtu shumë afer. Ke njerës me Altesën, po rri Flavia shma tam, po ndimon mamin pak me punë. Edhe thë një pëse t'i si këna i tjetëni. Po ja, të një për ndimo Flavia, pas të edhe ndimo ju. Ja, kemi Altesën këtu. E të shikoni që aty kemi disa lyre, disa budalishë. A, njerës, kam arruar t'ju them. Tek videoja e robave që kemi bëva liqën gati, nuk e kam të reguar shumë gjërë që kemi marrë me vete. Nuk e kam të reguar... atletet njëherë, edhe shumë kemi marrë disa robet e tjera,
kështu. Po. Nuk e di po ja kemi treguar thënë, të janë thënë, çka kemi bërë. Të janë thënë. Shumë të thjeshtë, no. Kemi bërë me gjelë, po me një shqesë të vogël gjelë. Tani, neve duam pak shumë tani. Unë s'dua për vete. Unë dua gjumë, telefoni im nuk e karikim e 75%, kështu që dhe vendes në karikim. Në bas një gjumi super njerës, tani më ngritur dhe po bëjmë i gati. Hajde, Flavia. Do vendos kremin e djeli për fityur në karikim këta. Unë kërkoja. Dhe më me kërës. Oke, përët. Vendos edhe pak. Edhe kështu gocat le të luajnë dhe gocat me krem dielli për fytyrë me SPF. Lyemi, duhet lyeni gjithmonë me njerëz. Gocat nuk ka shumë pasqyrë, domethënë nuk ka pasqyrë këtu njerëz, prandaj ka mbrapa pa një sushtir. Ah, po, po te dera apo gjithsesi na dhe vendosa ti hap edhe. Okej, ne vetëm do aplikojmë SPF. Edhe shihemi më vonë. Njerëz, nuk e di po në dëgjoni se këtu po bën zhurmë. Erdhi dhe Flavia, gocat u lan edhe un jam lart. Edhe tani po rrim. Mbasi pim ndonjë pije freskuese dhe hëngrëm ndonjë snacks. Tani po rrim. Po donim të thonim që erëm plazh. Yes. Se pash se su kisha folur më. Okej, okay, njerëz, këtë video që po bëjmë tani do dalim pak me vones, po ju mos u mërzisni. Sepse do mbarojmë pushimin pas. Mëngjesit e gjithëve. Okej, njerëz, jemi dieta tjetër. Edhe jemi ngritur nga gjumi. Jemi rregulluar. Edhe shumë shpejt do shkojmë në plazh. Pastaj do ham edhe mëngjesin jashtë. Nuk e dim çfarë do marrim ndonjë gjë për mëngjes. Edhe kaq. Brem në dark nuk dolëm, e di se ju kam lënur që ju kam lënur te plazhi, deri aty më duket ju kam lënur. Edhe kështu, okej, okay, tani po bëjën gati dhe të tjartë, unë po thuaj se u bëra gati. Kështu që do shkojmë pastaj në plazh. Nuk e di sa është ora, mua thjesht më zgjoj mami sot, nuk isha as alarm, as që. Kështu që po bëjmë gati dhe do ikim të plazhi. Hey, njerëz, kemi ardhur në plazh, po nuk e di po më dëgjoni mirë sepse ka shumë zhurmë. Edhe Flavia u fut direkt me ulau, njerëz, se mbasi kemi ngrënë akullorët dhe byrekët. Më byrekët dhe akullorët. Është pak i ftohtë po Flavia dhe pastaj kemi ndëjtur edhe kaq. Tani do bëjmë ndonjë foto. Edhe deti është super duper i mirë. Njerëz nga kjo fytyrë e lodhur këtu. Okej, sa po kemi ardhur në shtëpi e di që s'u kam folur fare, s'u kam marrë, do të thënë kam folur pak mëngjes, s'u kam marrë fare sot tek nga dita jonë në plazh, por që sa po erdhëm tani në shtëpi se do flem nëse për gjumë. Kam një lëpirëse këtu në dorë tani. Dhe do flem gjumë edhe pastaj do ikim përsëri në plazh mbas dite. Edhe ka që di që si kam folur, po ja, po bëjmë edhe pushim, o njerëz. Hai njerëz, okej, u bëra pa gati shpeti shpetën e sigur që sa po të shkojmë në plazh tani, do futemi direkt në det. Do vish? Kështu që, ja tani altesë, po më të altesë asë do ikim. Kështu që në dark do dalim, edhe ka që...
Altesa, hi, babi. Hi. Tani, jemi duke u bërë gati, se do shkojmë në shtëpi, do bëhemi gati dhe pastaj do dalim. Dalim. Shikoni, jam skuqur pak sot. Jam skuqur pak sot, edhe pse kam vendosur krem SPF për fytyrën, po gjithsesi jam skuqur. Dielli është super duper i bukur, do bëjmë ndonjë foto, ndoshta ja dhe Flavia. Ha, Flavia, do bësh ndonjë foto. Çfarë bëhet këtu o njerëz? Flavia bën foto për Altesën me diellin këtu. Dhe ja, tani do ikim, kështu që bye. Ikim. Bye la foto. Bye plazhi. Okej, okay, tani do dalim, jemi bërë gati. Edhe do dalim. Nuk e di sa më shikoni, ja. Kështu që tani do dalim shpejt e shpejt nga shtëpia. Hello njerëz, apo kemi ardhur? Edhe e di që s'u kam folur fare, dhe arsyeja pse është sepse kishe muzikë dhe kapte copyrighti. Kështu që dolëm, e kaluam bukur, edhe tani erdhëm në shtëpi. Do lajm rrobat e plazhit, se si lam normale kur erdhëm, edhe pse do flëm gjumë. Kështu që shihemi nesër në mëngjes. Mirëmëngjesi. Ok njerës, jemi mëngjes, mbrëm, nuk ju kam folu si që thash, sepse kishë muzikë dhe kapte copyrighti. Jemi ngritur, jemi bërë gati, edhe do shkojmë te plazhi për sëri. So do ndrojmë plazhin, do shkojmë një plazh tjetër, edhe kështu... Po do me thëmë, po të Flora jemi, të Flora. Po, normal. Flora. Se pastaj, pushime të dyta nuk të regohen. Do të në pikë pyet, të në pikë. Edhe ka që tani të gjithë ka një ikur, aty vetëm ne kemi ngellur. Kështu që do dalim dhe neve tani, edhe dhe ikim në plazh. E njërës tani po dalim nga hoteli, edhi që po lëviz pak shumë, këshu, po ja, po dalim. Okay, njerëz, kemi ardhur te plazhi dhe shpresoj të mos na kapi copyrighti sepse këtu ka pak muzikë dhe prandaj po bëjtas pak. Tani jemi duke nga një akullore dhe deri te këtu që jemi te plazhi dhe është super duper bukur. Edhe nga pamjet besoj që e keni parë, edhe kështu është Altesa këtu. Okay, e di që sot s'u kam folur fare dhe arsye pse s'u kam folur është sepse këtu te ky plazhi kishte muzikë dhe kapte copyrighti. Edhe kështu besoj se do ndodh në shumicën e rasteve që do ket muzikë edhe unë do flas sepse kap copyrighti. Okay, tani është ora 7 dhe do ikim për shtëpi sepse do bëhemi gati, do lahemi, do bëhemi gati dhe do dalim dhe sonte prap. Edhe kështu tani siç u thash do ikim. Edhe kaq. Është super duper perëndimi aty. Dhe ju kam treguar video. Edhe kaq. Zemrës po pëtë më përdim, jetë kuj time, që ti nuk jale. Apo një ardhë dhe di. Një njerës tani po dalim, do dalim në këmë pa makinë. Edhe kështu do dalim aty të qëndrë. Nuk e di po do ju flasë do të sepse nuk këtë muzikë dhe kap copyrighti. Altesa,
Ok, njerës, dollëm, e di që përse i su kanë follow, po përse i kishe muzik dhe kapte copyrighti, edhe kështu që tani përshkojmë në hotel, jemi këtu, afër hotelit, edhe ka... Shkojmë këtë, po thoshe që do të pastrojmë fytyrën, edhe pastaj do flejmë gjumë. Lëve me një tapun. Kemi ngrënë shumë. Tu și vetem gjumi na mungon tani. Un dua për vetëm un dua shumë gjumë njerëz, edhe un fle shumë kur jam në shtëpi, kështu që këtu e kam pak të vështirë tani që dëgjohen pak më herët. Edhe kështu. Okej, okay, besoj se do shihemi nesër në mëngjes. Bye. Mirë mëngjes. Ok, njerës, mirë më njës, jemi dita tjetër, ju kam lëmbrëm në dark, kështu që sot dhe nisim një ditë të re. Ok, ta jemi bërgati dhe do të dalim tani edhe altesa. Kështu që si që thash do të dalim të plajit tani. Hello, njerës. Ok, si që shifni, jemi në shtëpi. Kemi ardhur këtu se unë dua gjumë. Dhe më thënë, po, unë më shumë për mua dhe se dua gjumë. Edhe shkoni që jam skuqur pra pak sot, edhe pse kam vendosur krem me SPF. Vetëm një herë më gjesë vendosa, në fakt, po haj. Haj njerës, dhe i kemë për stërit e plajë, kemi flëjtu një gjumë, një aftë mirë. Edhe kështu tani... Kam sa, e kam pak së të zingar i me li brëmëshë, por nuk ka problem. Ok, tani... Tani, si që thashtë, është këtë plajë, po së brisin dhe kocët. E kështu... Jam akoma në përgjumë. Kemi qënur në plajë, e di që s'u kam hapur. Po, kemi qënë në plajë, pëse kemi ardhur për sëri. Edhe do shkojmë tani në shtëpi, do lahemi, edhe pastaj do dalim. Kanë ardhur edhe dy këshorin të babit dhe do dalim edhe me ata. Edhe kështu. Kalojmë plazhin. Ja, siç u thash, do dalim edhe me këshorin e babit. Edhe jemi bërë gati, shpejt e shpejt kështu. Edhe do dalim tani shtora 8:30. Edhe tani do dalim. Ok, njerës, për sëri si ju kam folur. Më falë. Edhe kështu që tani jemi këtu të kyrja e hotelit. Edhe po i kim vajti ora shumë vonë sot. Njerës, sot jemi ora 11:01 kimi tani. S'po më shifni tani. Edhe kështu që nesër dhe do shimi nesër në mëngjes. Bye bye. Mirë mëngjesi, ja ku jemi, imi mëngjes, imi në hotel, imi bërgati dhe do dalim shumë shpejt nga hotelim. Edhe sot do ikim në një plazh shumë shumë të bukur, që do atregojmë kur shkojmë atje. Do shkojmë bashkë me kushurinë e babit, edhe kështu imi bërgati shpejt e shpejt, do ikim altesa, është aty poshtë dhe do t'i thë një përshëndetje, ja ku është. Edhe kështu në tani, po bëhemi gati, ose më sakt imi bërë gati, edhe do dalim.
ato ditë ja kemi kaluar shumë shumë bukur, por nuk ju kemi folur sepse si gjithmonë kapte copyrighti. E di që e keni dëgjuar shumë të fjalën copyright, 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 por s'kemi si t'ja bëjmë, nuk kemi zgjidhje tjetër. Ok, njerëz, jemi kthyer në shtëpi, kemi gjithë ditën në plazh. Edhe nuk e kam folur fare sot. Tani kemi ardhur në shtëpi sonte, nuk do dalim, sepse do bëjmë gjërat gati, sepse nesër do shkojmë në një vend tjetër. Por që është sekret dhe do ta shihni tek vlogu tjetër. Ok, tani mua do më duhet të ta mbyll këtë video dhe këtë video ta montoj. Edhe nuk e di po do kem mjaftueshëm internet që ta postoj në YouTube, nëse nuk kam, atëherë do ngelet kur të shkoj në shtëpi. Kështu që erdhi dhe mbyllja e këtij vlogu. Shihemi në vlogun tjetër të pushimeve. Bye.